Ekipi i futbollit Tiranës U17 ka arritur në kampionatin kombëtar të moshave një sukses të madh duke u shpallur kampion në grupin e veriut. Dimët Bardhë Blu grumbulluan 63 pikë në 27 ndeshje të luajtura, ku arritën 19 fitore, 6 barazime dhe 2 humbje, me golavrash të përgjithshëm, 73 gole të shënuar dhe 25 të pësuar. Në këtë sukses ka merit të padiskutueshme trajneri Fation Muhameti, por dhe grupi futbolistëve ku spikatën pas maçiu Gjumsi dhe Stafa. Suksesi është i gjithë i çunave, puna aty ne u kongjizu me sukses që në fillimin e pashë të vitjes në muajt gusht edhe deri më sot. Ka shumë lojtarë që normalisht janë në ekipar, Andri, Stafa, Gjumsi, Aldi, kapiteni ekipi pas maçiu, janë lojtarë që mund të përparojnë, mund të ecin para, siç e thash dhe parë, me përpjekje, me punë dhe me dëshirë. Ndërkohë futbolistët e talentuar kanë objektiva të tjerë që të arrinë në të ardhmen rezultate sa më të larta. Ju një ndeshje rëndësishme e fituar nga ekipi i Tiranës? Po, ishte një ndeshje mirë e luajtur nga ne, edhe pse kishim fituar kupën e grupit tonë, po prapë ne luajtëm për të treguar ekipeve tjera që jemi aty me dinjitet. Veçanta të ekipi jonë është se luajnë gjithë bashkë grupë dhe stërvitja e mirë e trajnerëve që bëjnë këtu, kjo na ka çuar deri aty ku jemi sot. Objektivi jonë për këtë sezon ishte titulli i grupit për ta fituar atë. Ne nuk ndalemi këtu sepse duam të fitojmë dhe Kupën e Shqipërisë që kemi gjysmëfinalen shtunën me Teutën. Kjo ecuri ka qenë gjatë gjithë vitit, kështu kanë vazhduar të gjithë çunat, kanë luajtur shumë mirë, ishte konstant dhe derisa erdhi në shafonit, pavarësisht se ishte siguruar prapë se prapë fituan, edhe ngritëm kupën ashtu siç duhet. Ishte një ndeshje shumë e rëndësishme për ne, ne fituam fal punës tonë të përkushtueshme. Tirana ka prodhuar futbollist cilësor nga ekipet Zinxhir dhe duket se kjo tradit por përsëritet me këta djemtë rinj që po trokasin nxitimthi në dyert e ekipit të parë.